Gjermania ka nisur një hetim për fluturimet e përsëritura me dronë mbi infrastrukturën kritike të vendit duke i dyshuar për aktivitete agjentësh për qëllime sabotazhi, njoftoi prokuroria e Flensburg. Prokurorët nuk dhanë detaje të mëtejshme mbi natyrën e fluturimeve me dronë ose kush ishte pas tyre, por tabloidi gjerman Bild tha se policia dyshonte se ato po kryeshin duke përdorur dronët Orlan 10 rus. Bild raportoi gjithashtu se një zonë ndaluar fluturimi mbi një termocentral bërthamor në Gjermaninë Veriore ishte shkelur disa herë gjatë gushti dhe dronët mund të ishin nisur nga anijet në detin e Veriut. Në maj u zbulua se Rusia po rekruton ekstremistë të dhunshëm të krahut të djathtë për të kryer sulme sabotuese në Evropë dhe në Mbretërinë e Bashkuar, duke ngritur shqetësime midis shefave të inteligjencës.